Pyetja e radhës, burri më ka detyruar disa herë të bëj abort, herën e fundit nuk jam bindur për të bërë abortin. Shumë mirë ke bërë, është e drejta jote që mos I bindesh burrit në këtë rast për të bërë abort, dhe se nuk ka të drejtë askush të detyrojë nënën për të bërë abort, kështu që ke bërë shumë mirë që nuk je bindur burrit në këtë rast.